Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues të radio televizionit shqiptar, për shëndetje, mirë se erdhët në përditësimin e motit duke bërë analizë atmosferës në nivel europian. Një bërthamë e masave ajrore të ftohta nga Europa veriore po zhvendose drejt gjerësive tona gjeografike, ku priten të shkaktojë fenomene të forta në formën e stuhive dhe rënje temperaturave në territorin e Shqipërisë. Pra vendi ynë sot u dominua nga akthillime dhe vranësira në pjesën e parë të ditës. Pasdite vranësirat u pasuan nga reshe shiu dhe stuhi me aktivitet kryesor në zonën veri perëndimore, pjesërisht në zonën qendrore dhe Bregdet. Temperaturat pësuan rënje. Në zonat malore 15-27 gradë, zona ulët 16-32 gradë, Bregdeti 20, maksimumi 30 gradë. Kosova për ditën e enjte moti do të jetë me akthillime dhe vranësira të pasuara nga stuhi lokale. Temperaturat do të zbresin 13-17 grad në mëngjes, gjatë ditës parashikohet 24, maksimumi 28 grad. Për 24 orët në vijim në vendin ton do të kemi kalimin e frontit të ftohtë verior. Priten reshe shiu dhe stuhi me aktivitet kryesor pasdite dhe në orët e mbrëmjes së ditës së enjte. Era do të intensifikohet me shpejtësi mbi 20 metër për sekondë dhe dallëzim të forcës 6. Temperatura do të jenë me rënje. Si do të jetë moti në rajonin dhe Europë, ndjekim grafikat. Bashkë ndajemi këtu duke ju lënë në shoqërinë të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.